Robert! Dă-mi o bechere! Lasă Arizona! Robert! Ciao, bă, bre! Ai e mir? Cu e poți familie? Aș cu e bim ca ai covește! Ciao, ciur! Ți-i benzina? Hai să unta acest Nicol, haide! Hai loc să ai de păsilă, șo? Hai să-ți caldă-mi asta nei! Grati, Robert! Projekti ne kum qu? Po? Ministrit Kulturës. Ta shte shumë qa po më thujnë, te këqyri se fulla me ata kshiltar të ministrit. A u gzun kur të ponë atë? Po qysh su gzun? Kërejt njëfshëm i kam ata ty. Kur ju mhi besëm, pa pas par pritne, ma bënen. Sa qukullada, sa bajadera, si të shtrejta. Sa suki, sa qoj, o zëtë zë. Po më i me para me ndu, Allah. Besët që me të kënë të mlonë. Farë ushqimi, prej supës të të mlëris, të në atë i kishën. Po ta qova një SMS. E po është po... Smujta, se... Gruja këtë të dvetë. Robert, dhe shtë më janis me hongër pa ty. Besë ministre, del me ka prej për mu. Pa qysh për meni, lafet, kur së dojke? Ku e Roberti? Se kështë ja kena punu bashkë të nërë. Po ti e hupë si shurra e pulës. Po vë po, ne qova qatë projektin tem. Aha. Për detraktorat ministri kujtis. Po është familjena. A hongre heq ato? Qfar të prit një ma kam bo, një dike prit. Për një mea e pa besushme. Vëllo, e s'hirën. E ti u tuf me orët e dosi mas fali. Besë... Qka? Qa ba dhe me thonën? Falj! So traktura për dhe më t'inzirë që kjo jaron jetë. So, falj, 20, 30, sa dushbre, veq e legojnë ti. Ti thu 50 unë 100 t'inzirë. Ti thu 200 unë 1000 t'inzirë. Qërë ti dosi jenë? Në pash mundësi ti... Ka ori nuk më hamu. Atë kam dasta ja. Më paq mundësi me minëzirë 50 50, 100 të nëzirë. I pori shok veje. Ordnar, nuk në gjoba mje. Lejti porët 200 s'po mvynë mu. 50 po mvynë start. Pa ta buk më reslypin me hangër. Qaq po mvynë me start fort shok e jam mvynë 100. 100 s'kam kujlo. Pa qaj në platë mëre. Valoj Robert. 100 pa shakurolin s'kam kujlo. Në 150 s'mojas me thi telefon. 130 E han për rethonat jenë kësisui ti, Roberta. Me pranun ishë në 50. Tjetra ko shumë e mushe, sene. Qa për ta mërë me një, kur e krynë? E krynë mërëna javës. E krynaj për mu mërëna ditës për... Po? I qiminonës nuk e kësajde. Shëti. Po të prëmë të e kërë gjeni herë. Po konaj prezent kë. U shkuj në qimin Berlin. Me qa për nëzeni jo. Po është familjen, Robert, bashkë deshna me dhejt me qka për nëzeni. Valoj, si vjet me dru. Halo me dru, a? Shumë, ka bit ma ke bo. Bëll, valoj. A tu bon heq strajt? Bëll. Një drejt që gjyzë, valoj. Po, qështu kur s'ki men? Po, thukum ga bua? Ka bim ditë sotit mund zhej me dru. Edhe s'pun zhej shpia krejt. E ti? Unë e për vete... Ma kan instalu një farë sistemi austriak. Diqka e re, fund 2010-ës. Kërkësh në Kosovë se ka. Pas me edhe njën në Sloveni. Qysh njeva, s'kish qimnon e këtë që pipi kem fije. Jo bë këta s'morë. Ata po ta bëshin shpinë si sauna. Po ta gëthke. Tu lumtu në internet, na foka jem, rosh këta pash me atë Sloveni që e kish identikt modelin si temin. Pasha që t'kofë t'i Robert, t'i kësha se t'qytë, më s'kofë qashtë. E tani më njoftoj me ata ekspertat që ja këshin mëntu atina, ata ishin Austriak. Më t'i shpru një mek një iPhone. Si e të fërt mirë. Valla kjo i mirë. So pe manë. Zdi, so po thuti. Po so shkojnë ata o burë, se si jem rjeva teknologjisë. Po bërë të më spritoni të... Ajë që tep ka dollëm, kjerë e kënë qëtë. Një avë. Ato për dëfë keme lëmu o burë. I bio në fije. Kështë shtryjus një ditë. Po mos e peprish o burë. Prek, prek. Po mos e prek shumë. E, interesant ishë punë e ti, kënë një dypë me nuk e kishë. Ta bi ty e këqyrë vetë. E ka një apu është mëre? Që di që se ke po? Se këm këqyrë në detalë. Robert, kërri, apët nga heq? Po, në knoqe, valla. Qka njeva ta kishtë trus dikush për mas? A dëmtoj heq, bre? Këtë gjë kesh. Qëtë që? E po ta të njëse bepi jemi, nërë 500 s'po pështekje. Ndëm, te... E ki ato se bep,
Në nënkuptua. Jo sa katolik, më ato se bë. Mos e bëni çash na mi besu se nuk po duhet më të ligjërata po ditë sotit. Gjithkushi është kapënën, çfarë është? Edhe doktorri u bë mjeshtër. Në qoftë marrin. Besë zët, Robert kirurgi ma ka lyu shpinë. Thash haj me det me veti, çfarë deregji na ordhën. Valloj dikuj dikuj ka orë puna bëllë shtirë. Jo, ko kjesë më kjesë. Po dhe po. Jeta gjithë fare. Jo, ty ju beskjen qka. Qështu Robert, du të me livrit na i sen me im biznes, sa e na tri se kur plak me në hamëm. S'po du edhe më të mojt ligjerata se gjallë s'këm, babë s'u m'ki, puna pas. Fullane me njoni. Po, qka të rajtë aj? Qka? Që 20 vjetë ishtë të morë me një farë biznisi. Po shkja i që s'be një bre? Edhe para luften. Po prodhoj ke perika i qimin onës, i kish ron fije. E tha ti bi maqin aty, 20.000 euro një maqin po bëjke. 20.000? Para me ndo. Qërë me 15.000 na vërta bi, prej kine, direkt. Fort biznesi malë. Mësë ndzeje dhe qatë shë? Mësë abit. Ata mërmenja që paguin shqiptar për fleka? Ja shti në lopë si në kësoj pune, po del që ndikon për mi. O, Robert, kala është me full. Po të i të realizimi është ka gjagugj. Po të s'pëm gën kërë. Apo qovi, se bëllu jo, ma? Jo, po rrime dhe pak s'po qovi me jetë. Po thu dhe pak me nejta? Vëlloj e ne isha qoveq, ma si po të rrije ty. Mos më po demagog, qi i frajnë unë, se unë e pak ujë. Hajde, e të qovi, thashtë.